Kosova me ekipin më të madh ndonjëherë në lojrat mesdhetare Taranto 2026. Kosova do të marrë pjesë me 163 sportistë në lojrat mesdhetare Taranto 2026, duke dërguar ekipin më të madh në historinë e pjesëmarrjes së saj në një ngjarje ndërkombëtare shumë sportse. Lojrat do të zhvillohen në Itali nga 21 gushti deri më 3 shtator, ndërsa Kosova do të garojë në 21 sporte me 87 sportistë meshkuj dhe 76 femra. Në ceremoninë e prezantimit të ekipit, flamuri i Kosovës ju dorëzua boksierës Donjeta Sadiku dhe taekwondoistit Bleron Ademi, të cilët do të jenë partës të flamurit në ceremoninë hapse. Një ceremoni morën pjesë dhe kryeministri Albin Kurti, presidenti i Komitetit Olimpik Kosovës Ismet Krasniqi, në mungesë përfaqësuesve të judos, të cilët do t'i bashkohen ekipit më vonë për shkak të kalendarit të garave. Flamuri u dorëzua 2 sportistëve. Krasniqi u bëri thirrje sportistëve që të japin maksimumin në garat e Tarantos dhe të përfaqësojnë Kosovën me krenari. Optimizëm për rezultate të reja ka shprehur edhe trajneri i judos Driton Kuka, deri tani ka fituar 9 medalje në lojrat mesdhetare. Për rezultate të reja është shprehur dhe medalistja olimpike Laura Fazliu. Kosova synon të vazhdojë sukseset e saj ndërkombëtare me ekipin më të madh që ka dërguar ndonjëherë në ngjarje shumë sportse. Pas përfundimit të lojrave mesdhetare Taranto 2020, Kosova pritet të marrë zyrtarisht flamurin në organizimit të lojrave mesdhetare Prishtina 2030.